pas Gjo, ne jemi rikthyer në studio dhe këtë herë unë jam me Enxhi Cuku, siç u thashë edhe në fillim të emisionit. Enxhi, si je? Mirë. Të shoh shumë mirë? Po, edhe komplimente për emisionin. Është era ime e parë që vi tek ty dhe të falenderoj shumë për ftesën e sidomos për temën që më ke ftuar. Shiko, gjë që mua më bën shumë përshtypje te ty, kur e mora, se s'më rigoja ti them të gjërat ndaj me publikun, kur e mora në telefon në Enxhin, i thash kam shumë qejf që të kem në emision për të shtunën, tha, po si ka mundësi që të vajti mundja të unë? E vlerësoj shumë, sepse ne jemi takuar vetëm një herë së bashku të kam ftuar unë në emisionin tim, edhe pasi ka kaluar kaq shumë kohë, është vlerësim. Ti zakonisht kështu je? Nuk je për shembull tipi që ti je e vetëdijshme për talentin, bukurinë që ke dhe duash t'ia thuash gjithë njerëzve shiko se, okay, sigurisht që do marrësh mua në telefon se unë jam Enxhi. Jo, nuk jam fare narciste, madje në art jam shumë kundër narcistëve, mendoj se modestia të ngre sipër. Dhe në gjithmonë kështu je ti. Modestia të bën të arrish majën. Edhe një gjë tjetër që nga më vëret e ty është që është shumë e qetë Enxhi. Për gjithë ata që po na ndjekin, është gjithkohës e qetë, e qeshur, sikur nuk ka ndodhur asgjë. Edhe kjo është e vërtetë apo ke momente që shpërthen dhe si shpërthen? Jam edhe në televizion, nuk kam pse të kem të tilla momente, sidomos kur flas për gjëra që unë i dua shumë. Është edhe me njerëz, po edhe në jetën time të përditshme eliminoj gjithmonë negativitetin ose njerëzit që s'më bëjnë të ndihem mirë. Po këto momente të shpërthimit si kete, se thonë që njerëzit janë shumë të qetë, shpërthejnë shumë. Jo, madje edhe në ato momente thjesht dua vetëm ato 5 minutë shëntime dhe qetësohem. Dhe qetësohesh, do të thënë Enxhi është tipike goca që duhet keni në shtëpi. Po edhe nuk inatosem shpejt, i kam nervat, arrit ta mbaj veten gjithmonë në kontroll, nuk më nxisin fjalët e njerëzve fare, jam shumë indiferente, e kam një gjë shumë të mirë, e sidomos në fushën e artit që kështu duhet të jesh. Po, e vërtet është kjo. Në fakt, mbaj mend që një periudhë caktuar, se ma kujtova nga këto komentet e njerëzve, ti publikove ato fotot ku shfaqesh shumë sensuale, po që le të themi ishe thuajse zhveshur. Po, kam realizuar në fakt një foto zhveshur, nudo, është shumë e bukur artistike, e publikova pash njerëzit ishin. Nuk është se ndikonte shumë tek unë, po në atë kohë isha edhe duke prezantuar një emision për fëmijë, thjesht ishte politika e televizionit për imazhin. Po ato janë foto kaq bukur artistike dhe kam kaq shumë foto të tilla, po mendoj kur të jetë dhe momenti, sepse më pëlqen që tilla foto të nëngjersohen, të shkruan doli zhveshur, ndërkohë që titulli mund të jetë foto artistike ose mund të lidhen me një film, me një rol timi, po i ruaj për një moment tjetër. Të ka penalizuar kjo gjë në karrierën televizive, fakti që ti u shfaqe ashtu? Mua më pëlqen shumë aktrimi, televizionin e kam parë gjithmonë si një mundësi të dytë për të bërë një punë, një hapësirë që ty të jepet e ke të përditshme. Në televizioni për hir të vërtetës është pak falso dhe ka disa rregulla që nuk e kuptoj pse bëjnë aq të mëdha. Sepse jeta private është jetë private, imazhi që kanë televizion është televizion, njerëzit bëjnë lidhje që ajo që shohin, qoftë për mirë ose për keq, jetë në detyrimisht e ditshme po. Do të thënë po. Nuk e kam vrarë mendjen shumë, të jemi sinqert, sepse nëse të penalizon një fushë tjetër në aktrim, më ndihmoj jashtëzakonisht shumë. Ku njerëzit më shohin, jo vetëm në pasqyrë një vajzë e urtë ose një vajzë e mirë, po shohin dhe janë time, që unë shumë rebele, të dalë edhe seksi, mund të rritë. Edhe në aktrim të ndihmoj, duhet të paraqesesh role të ndryshme edhe në fotografi. Pse ma preke pak vetë edhe më e rritur. Njerëzit kanë një imazh tëndin që ti je gjithmonë e vogël. Sepse edhe mënyra se si ti sillesh është plozonjare, ajo goca që gjatë gjithë kohës brenda rregullave. Dhe kjo gjë mua më duket sikur ndonjëherë të penalizon, se njerëzit nuk marrin seriozisht. Të penalizon edhe qoftë edhe në punë tek njerëzit që janë me paragjykime. Se nëse unë do bëj qoftë një audicion, mendoj se njeriu ka të dyja anët brenda vetes. Ka dhe të mirë, ka dhe të keqe, dhe të bukur dhe të shëmtuara, dhe rritesh dhe zvoglohesh, edhe sidomos në aktrim që transformimet mund të jenë qoftë nga fiziku, nga shëndeti, në çfarë lloj aspekti. Po. Edhe mendoj që duhet dhënë gjithmonë shansi këtë gjë e them, më jep shansin që unë të aktroj. Për çdo gjë tjetër është komplet e zgjidhshme, si funksionon kudo në botë. Këtë gjë ka aktrimi. E vërtet është. Dhe unë mbaj mend kur ti bëre filmin Femrat.
që është padyshim një emër dhe një titull që ty do ta shohësh gjithmonë gjatë gjithë kohës do të ndjek nga pas. Unë mbaj mend që Enxhi aso kohë ishte femra më tërheqëse në Tiranë, ishte femra për cilën flisnin gjithë, dhe më kot ishte tek femrat. Unë mbaj mend domethënë të gjithë atëherë flisnin për ty pafund. U ktheve kështu në një lloj idhulli për të gjithë adoleshentët e asaj kohe. More një famë rrjedhimisht shumë të madhe, një famë e cila erdhi disi duke u zbehur. Kjo gjë ty të mërzit, të tromb? Tregoj me sinqert, vazhdoj marr akoma komente ose mesazhe për filmin, duke qenë se filmi edhe është duke u dhënë një platformë, dhe sa që del filmi, unë e vëre direkt, e shoh tek numri, ndjekësve në Instagram, e shoh tek mesazhet, komentet. Atje kam qenë vetëm sa po kisha mbushur 17 vjeç, ishte një mundësi e artë që mua mu dha, ndje me pati shumë plusa i film që o përfol, përveç fakti që luaja në kratë e Ermal Mamaqit, që njët për humorin e ti, filmi ka shumë femra, filmi është komedi romantike edhe pati bum. Filmi ka shumë femra, po ti ishe femra? Unë isha femra kryesore. Si knaqet, unë isha femra kryesore. Më bëhet qefi sepse ishte, e kisha menduar aktrimin më përpara, po jo, nuk më ishte dhe mundësia, nuk isha gjuar për një audicion dhe por janë e heshtja. Po sa mu dha mundësia, sa bëra të film, pashe i curin, do me thënë nuk jam dalë dhe nuk do i ndalë më aktrimit. Të pëlqen adrenalina e famës që ti është që gjithë kohës në qendër të vëmendjes? Më pëlqen. Më pëlqen fama dhe mendoj se fama është diçka shumë e mirë, sepse të jep goxha benefite, e dëgjoj shpeshherë që personazhet që janë famshëm, janë më famshëm penalizohen për këtë. Nuk e di, unë mendoj që fama vërtet e jep shumë benefite dhe ti nëse do ta kontrollosh, mundesh ta kontrollosh, po ti nuk mund ta kontrollosh nëse se del në televizion deri edhe për të bërë pazarin tek shtëpia, nëse tjetër heq vëmendjen vet. Por mua më pëlqen fama. Okej, flasim çik për filma tani. Filmi i fundit ku unë të lash ishte Bloodlands, ndërkohë ti po më thua që shumë shpejt do të jesh në një film tjetër. Po, filmi i fundit ishte Bloodlands, që bati premier në tetor, i thriller horror, ndërkohë është online pasi ka marrë pjesë në festivale. Filmi i fundit që pritet të dali në qershor ose në shtator, akoma s'është ndarë muaj i premierës. Data eksakte, është produksioni, postproduksioni. Po, janë dhe këto ethet në cilin festival do pranohet, si do shkoj, është bunker, është komplet ndryshe nga filmi Femra, po besoj se dhe bumet do ketë aq të madh. Është dram, flet për vitet 80, në kohën e komunizmit. Çfarë roli keti aty? Rolin protagonist. Do të thënë ti rikthesh në rol protagonist? Po. Po, mos më thuaj që do jesh prapa e goca e mirë? Nuk më ndaj, më kam etiketuar. Edhe me zhvë pres, ndoshta ajo vjen edhe me curi, me moshën, me eksperiencë, që ndryshon edhe të vendoset edhe në një kornizë tjetër, në një rol tjetër. Unë me zi po pres atë momentin që Enxhi Cuku të dalë një film dhe të shpërthejet, tjetë kësha e goca e veshur me latex, me lëkurë. E shë vetën atë version? Po, unë e shoh vetën në të gjitha versionet dhe prandaj kam zgjedhur aktrimin dhe më pëlqen, sepse unë e di që kam shumë qindra personazhe brenda meje. Thjesht unë duhet t'i nxjerr dhe duhet të jetë dikush, shpresoj shumë të takoj një regjisor, të takoj njerëz të rinj, që të ndaj këtë ekspresivitetin tim, të ndaj atë botën time të brendshme, se kjo është e bukur e aktrimit, të qenit dikush tjetër, por brenda teje. Të pasurit të shumë ngjyrave. Gjithsesi, unë pak më parë, kur isha te grimi, po diskutoja çik me Enxhin në lidhje me filmat e Oscars. Dhe ti ke parë pothuajse të gjithë. Po, përveç se kategorinë e filmave më të mirë të huaj, sepse nuk qarkullonin as online, nuk është ndalë akoma. Do të thënë, më thuaj tani më një herë, nga Best Picture, kush mendon se duhet jetë fitues? Ja, midis 4 filmave. 9 janë total. Filmi që mua më pëlqeu më shumë, dhe në fakt ishte filmi i parë që unë pash rastësisht, se doli pari, ishte Call Me By Your Name. Edhe filmi im i preferuar, por që ka shumë pak gjasa që të fitoj. Duke qenë se është një tematikë që ne të dyja dim edhe u prek pak vjet me filmin fitues të Moonlight. Atë mendova dhe unë, mos ndoshta vetëm se fitoj vjet, por që filmi flet për një histori dashurie. Është dram, aktorët janë shumë të mirë, është xhiruar me tematikën e viteve të 80 në Itali dhe vendet e bëjnë shumë piktoreske, është si poezi vetë ai film. Muzika është shumë e nominuar gjithashtu për kategorinë në kolonë zanore më mirë. Por alternativa tjetër të luta? Ky është filmi që unë dua.
Dhe në qoftë se do i fitonte ose The Shape of Water, ose 3 Billboards, pika, se është titull shumë i gjallë, se midis këtyre të dyve bëhet gara shumë e fortë, ose njëri ose tjetri. Megjithatë kam lexuar dhe komente që flitej shumë për Get Out, që mund ta marri për shkak se trajtonte akoma këtë temën, se si njerëzit e bardhë diskriminonin njerëzit me ngjyrë, se si i përdorin si sklever. Nuk e tjetë asjerë se dhe Oscari është shumë surprizues, se mendoj unë, ka dhe ato politikat e veta, jo gjithmonë fiton filmi më i mirë. Janë dhe këto tematikat që për shembull preken shumë, mund të fitoj edhe Darkest Hour, duke qenë se preket tematika dhe është në qendër një figurë si Winston Churchill. Gjithsesi, ne të dyja jemi femra, dhe ne femrave na pëlqen shumë të flasim edhe për veshjet e tapetit të kuq. Dhe tani do të shohim 5 fustanet realisht më ikonike në historinë e çmimeve Oscar, për më tepër ju i ndishin pop culture. Fustanet në ceremoninë e çmimeve Oscar janë së shumti ajo që mbaj mend ditën tjetër pas eventit, ndoshta edhe vite pas asaj mbrëmjeje. Këto që do të shihni janë fustanet që mbeten ikonike në historinë fashion të Oscars. Grace Kelly. Nëse ka një fustan i cili konsiderohet si më përfaqësuesi në të gjithë historinë e çmimeve Oscar, padyshim që do të ishte fustani i Rikthehet i vitit 1955, dizenjuar për fituesen e çmimit Oscar, Grace Kelly. Është aq klasik sa u kthye në kult, duke frymzuar stilistë të tjerë si Ralph Lauren, i cili dizenjoi fustanin për fituesen e çmimit Oscar, Gwyneth Paltrow, për Shakespeare in Love në vitin 1997. Apo Kim Basinger, e cila në ceremoninë e vitit 1977 u vesh nga Escada, me rikrijimin e fustanit të famshëm. Arsyeja pse mbaj mend kaq mirë nga Grace Kelly, ajo e ka veshur 3 herë këtë fustan. E veshi në premierën e filmit Country Girl, në mbrëmjen e ceremonisë Oscar dhe në kopertinën e revistës Life, duke shndërruar kështu nga thjesht një fustan në një vepër arti. Gwyneth Paltrow. Nëse shihni fustanin e veshur nga Gwyneth Paltrow në vitin 1996, me siguri do të mendoni: i thjesht, i ëmbël, i këndshëm, por a mund të konsiderohet një fustan ikonik? Sigurisht që po, sepse në vitin 1996 njerëzit visheshin sa më madhështor për mbrëmjen e Oscars. Fustane të mëdha, të fryrë, ngjyra të forta, aksesorë të egzageruar dhe më pas kthen syt nga një vajzë bjonde, e cila aso kohë njihej më shumë si e dashura e Brad Pitt. Gwyneth Paltrow i bëri të gjithë për vete, me thjeshtësinë dhe sensualitetin e shtëpisë së modës Prada. Çfarë i mungon më shumë tapetit të kuq të çmimeve Oscar? Pa u menduar 2 herë. Cher. Na mungon një femër e cila ka atë sens protagonizmi, humori, personaliteti kur kalon në tapetin e kuq. Veshja më ikonike do të mbetet padyshim ajo e vitit 1986, kur debutoi në filmin Mask, pa u nominuar në asnjë kategori të Academy Award. Ishte po i njëjti vit kur Rikthehet, stilistja ikonike e tapetit të kuq, kishte vendosur një lloj kodi veshjeje për çdo personazh të nominuar. Natyrisht që Cher e shfrytëzon këtë rast për të punuar me Bob Mac dhe për të shfaqur kështu në ceremoninë e çmimeve Oscar. As you can see, I did receive my Academy booklet on how to dress like a serious actress. Nicole Kidman. Ajo është një ndër femrat më me influencë në Hollywood, por në vitin 1997 ishte e njohur më tepër si partnerja e Tom Cruise. Kishte luajtur në 12 filma, por asnjëri prej tyre nuk ishte sukses komercial. Kjo ndodhte deri në vitin 1997, dhe përpara se të shfaqej në ceremoninë e Oscars me një fustan që askush nuk e kishte parë kurrë në tapetin e kuq. Krijimi John Galliano për Dior ishte fustani i parë haute couture në Oscars. Fuqia që ai fustan pati mbi Nicole Kidman ishte pabesueshme, duke shndërruar në ikon mode dhe femrën më të kërkuar nga kopertinat prestigjioze. Angelina Jolie. Në vitin 2012, Angelina Jolie u shfaq me ngjyrën që nuk para e preferon për tapetin e kuq, një fustan të zi.
Le të themi që me të zezën je gjithmonë i sigurt në eventet të këtyre për masave. Gjithsesi, ky fustan i dizenjuar nga Versace për Angelina Jolie u kthye në ikonik për shkak të ekspozimit të këmbës që aktoria kishte në çdo foto. Papritmas, ajo për të cilën flitej më shumë në internet, ishte këmba e Angelina Jolie, e cila kishte dhe fashën e saj me thuajse aq ndjekës sa vetë Jolie. Qa do vishje ti një tapet të kuq, një tapet kuq Oscar? Një tapet të kuq Oscar... Nuk e di, ndoshta dhe do i lidhja pak me rolin që do bëja, do isha ndoshta në rol, seksja, ndoshta do isha shumë klas, por besoj se për në tapet të kuq, si dhe pa minsertin të këto vishje shumë të thjeshta, pa shumë dekore, detaje. Dhe si a i Gwyneth Paltrow, që ishte kështu i lëshuar në trup, a i? Po, ashtu, totalisht shumë të thjesht, një look sa më të freskët, do doja të ndjesha edhe sa më komode, po edhe thjeshtësia nuk dela asnjëherë nga moda. Nga moda, e vërtet është dhe kjo. Ne shohim tani dy kategoritë të cilat një aktori pa dyshim që interesojnë shumë, sepse është aktori më i mirë protagonist mashkull dhe aktoria më e mirë protagoniste femër. E nisim nga aktorët më të mirë mashkull, është Timothy Chalamet, të cilët ne diskutuam dhe pak më parë me Call Me By Your Name. Një super talent, i cili është diskutuar shumë që mund t'ja marr Gary Oldman. Pra, me njëherë pas Gary Oldman vjen në raport pëlqyeshmërie nga kritika Timothy Chalamet, i cili është aktori më i ri në moshë, i nominuar në kategorinë aktori më i mirë protagonist që prej vitit 1939. Pra, realisht ky person ka thyer shumë tabu, është vetëm 22 vjeç dhe ky nominim padyshim që ka shenjuar edhe karrierën e tij. Ty kush pëlqen? Tani janë dy gjëra shumë të kundërta, sepse Timothy luan një djalë të ri, është shumë i thjeshtë, shumë natyrë e qetë, ndërsa Gary ka një super transformim të luash Churchillin, edhe qoftë dhe në fizikë. Mendoj se meriton Gary. Po mirë, para se të shkojmë te Gary, kemi dhe Daniel Day-Lewis. Shumë i mirë, po është aktor shumë i mirë, po ndoshta kam këtë impaktin se filmi i tij nuk më pëlqeu. Një film, ai shfaqet gjithkohës duke qepur, sepse ka atë rol roba qepës, ka dialogje, ka gjendje, po nisem. Le themi që ka patur role më të mira, Daniel Day-Lewis, i cili edhe ky ka thyer të gjitha parashikimet e mundshme të Oscar, duke fituar 3 çmime Oscar si aktori më i mirë, protagonisti i fundit ka qenë Lincoln. Vërtet, po nisem dhe nga simpatia që kam për filmin, se është gjithmonë. Mua më pëlqen ky film, se më pëlqen ky aktori, ka të bëjë shumë. Gjithsesi ka deklaruar Daniel Day-Lewis që mund të jetë roli i fundit i karrierës së tij. Po, e kam lexuar dhe këtë gjë. Ndoshta mundja ta bëj dhe një film tjetër. Jo, nuk duhet të jetë justifikim se është filmi i fundit. Ndoshta mund të meritonte. Ndoshta ja fiton edhe thotë do të bëj sërish një film tjetër. Jo, mirë do ishte që realisht Daniel Day-Lewis ta mbyllte karrierën e tij me një çmim Oscar, kështu që mund të bëj një film tjetër dhe të marrë një çmim Oscar, për shembull. Nuk e di. Simpatia ime është për Timothy, po e meriton Gary Oldman. Edhe Daniel Kaluuya është nominimi i parë për Daniel Kaluuya, filmi Get Out, që ti nuk është se i kishe fort simpati, më tepër për zhanrin. Jo, nuk do doja që ta fitonte, më shumë vetëm për tematikën, duket është klishe. Po, është tamam sikur të përdorë edhe homoseksualizmi ose që gjithmonë viktimizim, nuk më pëlqen. Viktimizimi për të fituar një leading role. Gjithsesi Daniel Kaluuya është pjesë e Get Out, që është një film që ka thyer tabu edhe ky, i cili për 82 vjet nuk ishte një film horror në kategorinë Best Picture. Edhe kur e kam nisur ta shoh, isha shumë kurioze se për çfarë bëj fjalë, si do përfundonte, se ishte vetëm një mister. Dhe kur e pa që ishte kjo që i përdornin për sklever kështu, më duk një gjetje interesante. Kështu që njerëz, është një fjalë kyçe, sklever, shihni filmin dhe mos i bëjmë spoiler, Enxhi. Se njerëzit ndoshta nuk e kanë parë ende. E vërtet. Mos i bëjmë spoiler. Jo, nuk thash gjë. Gary Oldman është ai që preferohet më shumë nga kritika, është emri i cili është takuar më shumë për të fituar këtë kategori. Realisht që e meriton, sepse për mua Gary Oldman në këtë film është padyshim
Winston Churchill. Madje më vonë, pas e pash filmin, thash ta shoh një herë këtë Gary Oldman si duket tamam, sa transformim ka bërë. Qoftë ose me kilet ose me lukun, totalisht shumë ndryshe. Shiko, duhet marrë parasysh edhe kjo pjesa e politikave të Oscar, që ne diskutuam dhe pak më parë të dyja. Përgjithsisht, figurat historike janë ato që vlerësohen shumë në Academy Awards. Kujtojmë që Daniel Day-Lewis fitoi me Lincoln, dhe gjithashtu Churchill është një figurë shumë e madhe, kështu që edhe kjo i shton më tepër gjasat që të fitoj Gary Oldman në kategorinë aktori më i mirë në rol protagonist. Pastaj kemi dhe Denzel Washington, i cili fakt filmi nuk është nominuar në asnjë kategori. Dhe në fakt nuk e kam parë filmin e tij, kështu që se komentoj dot performancën. Por dim atë gjën që Akademia e dashuron praktikisht Denzel Washington. Vërtet. E ka pikë të dobët dhe mund edhe të marrë pikë nga kjo gjëja. Të gjithë njerëzit që kam shkëmbyer një bisedë ose komente që kam parë sondazhe ishin të gjithë për Gary Oldman. Pa. Edhe unë kam parë përqindje të gjithë për Disa shëndyje se do ishte, po të ishte ndryshe. Po paktën Timothy, të qëndrojmë deri aty. Qëndrojmë te Timothy. Ja edhe tek Daniel Day-Lewis. Hajde të gjithë bashkë, se mos i prishet qefi. Kalojmë me njëherë te kategoria tjetër. Aktoria më e mirë në rol protagonist, unë kam një emër, padyshim për mua Frances McDormand. Ishte fantastike. Ti duhet të pesta, janë shumë të mira. Po sigurisht. Me zemër. E Margot Robbie sepse te Aitonia ka bërë një punë shumë të mirë. Viti 2017-2016 ka qenë viti Margot Robbie. Kam parë gjithmonë në filma roli asaj vajzës bjonde, koket, shumë seksi. Këtu është një super transformim. Është tamam si puna me Gary Oldman. Është e transformuar. Më ka pëlqyer Sally Hawkins sepse mendoj që në film është shumë e vështirë ndonjëherë të shprehesh, qoftë me sy, me mimik, të mësosh gjuhën e shenjave. Do thot akoma më shumë se sa thjesht të mësosh disa fjalë dhe të dialogosh. Frances McDormand nuk ka pëlqyer. Për mua është padyshim fituese e kësaj kategorie shumë të rëndësishme. Në fakt, gjë mbështesin edhe kritikët kinematografik ishin mes Frances McDormand dhe Sally Hawkins. Margot Robbie tham padyshim ka bërë rolet më të mira për gjatë vitit 2016-2017, ka punuar shumë fort. Nuk e dija do i marrë një Oscar dhe ishte më fort një viti që qarkullonte, që bënte prova, nëse do e fitonte Oscarin Sally Frances. Duhet trokitje, çfarë mendonte kështu, edhe kur vinte momenti i saj që ka fituar and the Oscars goes to Margot Robbie, ishte kështu. Çfarë? Ka përgatitur fjalim, domethënë ajo nuk e pret fare, do ishte surprizë. Pastaj kemi Saoirse Ronan, e cila është pjesë e Lady Bird, një film shumë i lehtë, kështu si limonat adoleshente, shumë simpatike. Nuk e di, Saoirse Ronan në fakt nuk ishte ndër emrat më të lakuar për të fituar kategorinë. Meryl Streep pastaj do shkonte edhe një Oscar për Meryl Streep. Dihet Meryl, por që nuk jam gjithmonë për prurjet e reja, për emrat të rinj që vinë shumë bukur. Po çfarë thuash ti se ti aktore e re vet, atë do mbështesësh aktorët e rinj? Po, jam për të rinj sepse besoj që gjithmonë brezat e rinj sjellin ndryshim, vinë akoma edhe më të mirë dhe gjithë duhet të jenë suportues ndaj të rinjve. Ata e ardhmja, nëse ata janë e tashmja, e ardhmja është brezi i ri. Dhe unë dua ta mbyll me këtë mesazh kaq të bukur. Isha me Enxhi Cuku, vërtet shumë kënaqësi që e rikisha në studio pas kaq shumë kohësh, që nuk ishim parë. Faleminderit Enxhi dhe uroj shumë suksese me premierën e filmit. Faleminderit. Faleminderit që ndoqët Pop Culture. Klikoni këtu për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube për të marrë të gjitha videot e Pop Culture në telefonin tuaj. Ose këtu për të ndjekur videot më të klikuara.